Ilir Dugolli, vëllai i deputetit të vetëvendosjes Enver Dugolli, si dhe Krem Sadiku, asamblist i vetëvendosjes në Mitrovicë, tash tutje do ta këshillojnë kryeshefin e ndërmarrjes i Berlepenci, Faruk Mujka. Të dy janë punësuar në një konkurs që është zhvilluar javëve të fundit në ndërmarrjen e cila duket se është hyrë në streh për punësimin e zyrtarëve që publikisht i takojnë partisë në pushtet. Nacionale para disa ditësh kishte raportuar gjithashtu me mesazhe në kuvent se si ishte organizuar punësimi asamblistit tjetër të VV-s në Malishev, Veton Zogaj, po ashtu në ndërmarrjen i Berlepenci. Gazeta Nacionale ka siguruar vendimet me të cilat Ilir Dugolli dhe Krem Sadiku janë përzgjedhur për pozitën e këshilltarëve të kryeshefit të ndërmarrjes i Berlepenci. Vendimet janë shpallur ditën e djeshme dhe njoftimi ka ardhur nga Komisioni për përzgjedhjen e këtij konkursi. Pra, Dugolli e Sadiku janë lehatuar si staf civil në ndërmarrjen që udhëhiqet nga antari vetëvendosjes e ish nënkryetari Mitrovicës, Faruk Mujka. Në vendimin për punësimin e vllajt të deputetit të pushtetit, thuhet se ai ka marrë 80 pikë nga i gjithë vlerësimi. Nacionale qysh javë më parë kishte mësuar se këto konkurse janë të përgraditura për personat e afërt me partinë në pushtet. Rastësisht apo jo, me 80 pikë nga paneli është përzgjedhur edhe asamblisti vetëvendosjes në Mitrovicë, Ekrem Sadiku. Nacionale ka mësuar se Sadiku është person i afërt me kryeshefin e Berlepencit Faruk Mujka, që dikur ishte nënkryetar i Mitrovicës. Gazeta ka dërguar pyetje në adresën zyrtare në ndërmarrjen e Berlepenci për këtë punësim, megjithatë deri në publikimin e artikullit nuk kemi pranuar përgjigje. Nacionale ka kontaktuar edhe me Enver Dugollin, deputetin e vetëvendosjes. Ai në fillim e ka hapur telefonin dhe ka thënë se gjendet në Akademinë për Masakrën e Dubravës. Pavarësisht dakordimit që pyetjet të dërguohen në formë të shkruar, deputeti Dugolli nuk u përgjigj në interesimin e gazetës nëse ka pasur ndikim për punësimin e vëllait në këtë ndërmarrje publike. Nacionale ka kontaktuar edhe me asamblistin e VV-s në Mitrovicë, Ekrem Sadikun. Ky i fundit e ka konfirmuar se ka aplikuar në disa pozita, por e ka mohuar se ka ndikuar te kryeshefi Mujka për ta fituar këtë pozitë të punës. Jo, në ende këtë vendim se ma, po të ishe nuk ma aplikuar disa pozita dhe nuk kam në vendim tjim. Në për shumicën e institucioneve cilat kam aplikuar në, të mundet kapet. Por individave ndryshëm, e cili dhe se cila, mirë po, unë për ju thonë që endë se këmohë këtë dendim dhe po presë. Êshtë drejtë e ju një ashtu me mendua dhe thotë dhe drejtë e ju një ashtë me një procedurat e rekrutimit dhe të drejtën tonë për punësimin dhe rumë. Unë një më asamblejtë më të rojitë, mirë po për ju thonë që nuk është institucioni vetëm për cilin jem të pritë, ne kriju marrëdhënie të punësimit qoftë se i kri procedurat e rekrutimit. Është edhe ide se nuk mundem me qëndruar deri në asamblesë. Pas një verifikimi të jetë të thjesht, Nacionale ka kuptuar se konkursi në fjalë ishte shpallur me një udhëzim administrativ që tashmë është i shfuqizuar. Gazeta Nacionale ditë më parë kishte publikuar mesazhe të kapura në kuvendin e Kosovës. Aty dëshmuaj organizimin një konkursi pikërisht në Berlepenc për ta punësuar asambleistin e vetëvendosjes në Malishev, Veton Zogajn.